Në një ceremoninë presidencë, presidenti Ilir Meta dekretoi të gjithë rektorët e rinj që fituan në zgjedhjet kurrikut dhe do drejtojnë institucionet e arsimit të lartë në vend. Në fjalën e mbajtur Meta theksoi se ata u zgjollën në një proces jo i lehtë dhe të tjerë do të jenë në sjelljet e tyre. Zgjedhja juaj erdhi nëpërmjet një procesi jo të lehtë, veçanërisht prej situatës së pazakontshme të pandemisë, të papriturave dhe përpjekjeve për t'u përshtatur me masa të cilat shpesh edhe u kontestuan. Prandaj dhe sfidat përpara jush janë të vështira, por jo të pamundura. Sfida dhe vështirësitë me të cilat do përballeni do të jenë të shumta, sidomos në këtë periudhë pandemie, e cila kërkon edhe më shumë impenjim dhe strategji të veçantë për garantuar cilësi dhe studime sa më të efikshme, duke ruajtur edhe shëndetin e studentëve, por edhe të gjithë personelit. Me marrjen e detyrës suaj, ju nxit të punoni pa u lodhur për të transformuar universitetet tona në qendra më aktive shkencore. Çdo njëri prej jush përfaqëson një përvojë të gjatë dhe të suksesshme akademike. Ndaj ju inkurajoj të shpalosni më së miri këtë përvojë dhe njohurit tuaja që sistemi arsimor në vendin tonë të jetë sa më cilësor, i shëndetshëm, i qëndrueshëm, inovator dhe konkurues. Sistemi unë universitar duhet të ndjekë me hapa të shpejtë ndryshimet që ndodhin në fushën e edukimit në botë. Ai duhet bazohet mbi kurrikula sa më bashkohore, duke orientuar studentin dhe dijen drejt kërkimit shkencor apo hulumtimeve me qëllime jo vetëm lokale, por edhe rajonale dhe globale. Ne kemi nevojë për një arsim universitar që përgatitë rinin tonë të jetë aftë të përgjigjet me sukses të gjitha sfidat të globalizimit, të përshtatet me tregun e punës dhe të ketë aftësitë duhura shkencore dhe njohuritë akademike për të përfshirë sa më lehtësisht në tregun e punës brenda dhe jashtë vendit, në institucione publike dhe si përmarrje private. Jam i bindur se do punoni me përkushtim bashkë me stafin tuaj akademik në përdorimin e metodologjive më bashkëkohore për të mundësuar studentëve një mendim sa më kritik dhe sa më krijues. Është shumë e rëndësishme lidhja e degëve të studimit universitar me tregun e punës, duke motivuar dhe mbështetur idet inovatore të studentëve për hapjen e bizneseve të reja, sidomos startupeve, të cilat janë sot një trend përgjithshëm global dhe ndihmojnë shumë për të nxitur punësimin e trinjve. Zgjerojeni bibliotekat e institucionet tuaja dhe pasuroni ato me literaturë më të fundit dhe më prestigjioze. Investoni në laboratorë dhe infrastrukturë mësimore dhe krijoni sa më shumë hapësirë universitare. Të edukosh mendjen pa edukuar zemrën nuk është as pak edukim, na mëson Aristoteli. Ndaj përpos përgatitjes individuale, studentët tanë duhen frymëzuar dhe duhen krijuar kushte për të kontribuar e ndërtuar me zemër dhe dashuri një shoqëri më demokratike, më të hapur, më tolerante e bashkëpunuese, më paqësore, për të arritur një zhvillim më të qëndrueshëm dhe të sigurt të vendit. Meta ka bërë të qartë se mendja një kombi është arsimi dhe Shqipëria vuan nga plaga largimit të rinjve nga dheu. Largimi i rinisë dhe mbyllja e shumë degëve të studimit në universitetet në mbar vendin, që ju e ndjeni si askush tjetër, është një plagë shumë e madhe. U duhet ofruar të rinjve tanë më shumë shpresë dhe alternativa edukimi dhe punësimi. Shqipëria ka nevojë për brain gain dhe jo brain drain. I bëj apel edhe qeverisë të mbështesë më shumë institucionet e arsimit të lartë, pasi ato hasin vështirësinë ushtrimit të drejtave dhe detyrimeve përkatëse. Kjo duke filluar me miratimin e kuadrit të plot ligjor normativ për arsimin e lartë, deri tek rritja mbështetjes financiare nga buxheti i shtetit, e cila vazhdon të mbetet e ulët në veçanti për kërkimin shkencor dhe inovacionin. Në zgjedhjet kurrikut në Universitetin e Shkodrës, Suzana Golemi triumfoi ndaj ish-rektorit Adem Bekteshi. Presidenti dekreton. Zonja Suzana Golemi emërohet rektori Universitetit Luiç Gurakuqi, Shkodër. Ky dekret hyn në fuqi më njëherë. Presidenti i Republikës Ilir Meta.